değerli idareciler, öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, değerli gençler. Öncelikle her birinizi kalpten hislerimle selamlıyorum. Të ndërruar të drejtues, të ndërruar shë kolegët dhe shokët e mi mësues, të dashur tindiru... shë lezit dhe motrat e mi anë zënës, të ndërruar dhe të shtrejnë të rriturin, tindiru... Para se gjithë thash që dua t'ju përshëndes të gjithë dhe me dinjat më të përzemërta. e mërta. Se Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve aziz milletimizin, sizin gibi genç milyonlarca kardeşinizin sevgilerini, selamlarını getirdim. Juve i kanë sot të du përshëndet tjetë dashurin më të përzemërta, të kuvendit të matë popullor të Republikës të Turqis, të popullit të matë të Turk dhe të milionëve va të ri dhe të rejave si puna juaj. Sizler özel ve yüksek performanslı bir ders programı olan İmam Hatip Liseli gençlersiniz. Ben de öyleyim, ben de bir İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Ju jeni të rinjë që studionin me drese, e cila ka një program mësimor me performans shumë të lartë dhe të posaqëm. Edhe unë kam studion në medrese. Bu okullara çok hususi bir muhabbeti olan ve ilkokul nun açılışını telekonferans da yapan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bir muhatiptir. Po ashtu, edhe presidenti i Republikës të Turqisë, Zoti Recep Tayyip Erdoğan, ka studiuar në medrese, i cili ka dhe ushqen një dashurit të veçantë për shkollën të uaj, dhe po ashtu, edhe i është pra një imam ati pli, edhe ka studiuar në medrese. Pusebepte, orada kendimi, kendi okulunda gibi hissetmenin mutluluğunu jashërëm. Përkatësia po veten shtëpinë time si brenda familjes time. Arnavutluk Parlamentosu Başkanı Sayın Dramos Ruçi, Arnavutluk Cumhurbaşkanı Sayın Ilir Meta ve Arnavutluk Başbakanı Sayın Edi Rama ile yaptığımız görüşmelerde de bu gerçeği Arnavutlukta bulunmanın vermiş olduğu memnuniyeti hissettim. Dhe unë këtë pënajsi që ndjej nga të ndodhurit dhe gjendurit në Shqipëri, e ndjeva më shumë djej edhe gjatë dhe këtë realitet, këtë fakt, unë ndjeva dhe më shumë djej gjatë takimeve që pata realizova me kretarin e parlamentit, u vendit e Republikës e Shqipëris, Zotin Gramo Sëruqi, me takimi që pata me presidentin e Shqipëris, Zotin Lilmeta, dhe gjithashtu takimi që pata me këriministin e Shqipëris, Zotin Edirama. Edi Rama. Isbur, kalbi yüzyıllardır aynı hislerle çarpan ve uzun bir aradan sonra birbirine yaklaşmaktan, yakınlaşmaktan mutlu olan iki dostuz. Ne yemi dünç çe nda e të njëjta të ndjenja me njëri tjetrin dhe që lumturohen kur afrohen më shumë njëri tjetrin në këtë hapësirë gjeografike të Balkanit. Bizim Arnavutlukla olan derin tarihi bağlarımız Aradan geçen yüzyıllara ve bazı kesintilere rağmen bugün dostluk ve kardeşlik bayrağını birlikte yükseltmenin sevincini taşıyor. Sot ne yemi të gëzuar teksa shikojm lartësimin e flamurit të miqësisë dhe të vëllazërisë me Shqipërinë, me të cilën ne kemi lidhje të thella historike, pavarësisht se në periudha të caktuara ka pasur ndërprerje. Sevgili gençler, çocuklar, bildiğiniz gibi İmam Hatip lisesi bir öğrenci diğer liselerdeki klasik derslerin yanı sıra İslami ilimler alanında da değişik dersleri gören, farklı yabancı dillerle birlikte ayrıca Arapça lisan dersi de gören, bu itibarla zihni daha çok çalışmak durumunda olan bir öğrencidir. Da şu ve treya siz yeni bir xmlns në krasim me shkollat e tjera, kras lëndve klasike që a i studion, merë studion një kosisht edhe lënd të veçanta në shkencat fetare. Po ashtu, kras lëndve, gjumet të tjera të boja, mëson edhe arabishtel. Dhe duke mirësur nga kjo, duke i martë gjitha parasish këto, nëzënsi, nëzënsia e medreses, i duet që të vërë më shumë në punë mendjen güzel bir şehir. Okulunuz Hacı Şeyh Şamia İmam Lisesi. Bütün bölümleriyle birlikte üstün nitelikli harika bir okul. Balkan coğrafyasında adından söz ettiren bu okulda öğrenci obanın bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. Skodra është një qytet i bukur. Po ashtu edhe medreseja e Hacı Şamia, bu güzel şehirde, bu harika okulda sizinle birlikte olmak benim için güzel bir hatıra olarak hafızamda yerini alacaktır. Sizin en iyi eğitimi almanız için çaba sarf eden bütün öğretmenlerinizi ve idarecilerinizi gönülden tebrik etmek isterim. Në mendjen time, do të në kujtesën time, do të mbetet të si një kujtim shumë i bukur kjo prani i sot dhe kjo takim sot me juve në këtë qytet të bukur. Dhe duat të përgëzoj përzemërsisht të gjithë stafin pedagogjik, drejtuësit e shkollës, të cilët bëjnë përpjekje për, për t'ju përgatitur juve sa më mirë. Shëhrinë, ylkesine dhe bëtën insanlar, iyi dokunacak bir genci yetiştirmek kolay bir iş değildir. Yıllar süren bir emek ve karşılıklı bir çabanın ürünüdür. Bu okul düşüncesini fedakarca çalışarak hayata geçiren ve Merkezi İşkodra'da olan İstanbul Yardımlaşma, Kardeşlik ve Kültür Derneği'nin 1999 yılından bu yana çeşitli alanlarda yürüttüğü değerli faaliyetleri için Başkan ve Yönetim Kurulu üyelerine ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle, İstanbul'un kültürlü ve kültürlü bir şoçyatı, bir e bir yöntem, bir yöntem, bir yöntem, bir yöntem, bir yöntem, bir yöntem, e cila e ka selin e saj në Shkodër dhe që nga viti 1999 i vazhdon të ofrojë shërbimet e saj të vëra. Bir sivil toplum kuruluşu olarak i ifa ettiği hizmetler hem anavatlık için hem dhe ülkemiz için elbette ki çok değerli ve önemli bir boşluğu doldurmuş. Allah'a şükür daha şimdiden güzel meyvelerini vermiştir. Këto shërbimet të cilat ajo i ofron si një organizat civile i jo fitim prurse, Shqyri Zotit kan filluar ki tani t'i apin e frytet e para. Daha şimdiden bu okulun her kademesinden mezun ettiği 1320 öğrencisi ve halen öğrenim gören 850 öğrencisiyle Balkanların gözbebeği eğitim kurumlarının başında gelmiştir. Kio medrese, kita Kur kemi të diplomuar presaj 1320 nëzënës dhe bashkë me 850 të tjerë që vazhdojnë të ndjekin atë, është bërë tashmë një nga institucionet të arsimore më të përfolura, për mirë është për syri bebes, si bebi e syrit në fani të Balkanit. Kreshi ilk okulu kız ve erkek bölümleri ve hafızlık merkeziyle bir eğitim külliyesi halinde faaliyet gösteren bu ilim ve irfan yuvamızın Anamutluğun geleceğinde büyük ve hayırlı işlere kapı açacağına gönülden inanıyorum. Un besoi për zemërsisht se Ky, kjo medrese e cila bashk me kopshtin e saj, po ashtu dhe me degët të, të vajzave dhe të djemve, si dhe me qendrën e Hafiz Llokut, që është kthyer tashmë me të gjitha këto një kompleks arsimor në qytetin tuaj. Pra, Ky djep i dijes i shkencës dhe i diturisë, kjo folje e shkencës dhe diturisë, do të hapi dyrt për punë shumë të dobishme dhe të mëdha që për të ardhmen e Shqipërisë. Sevgili gençler, dünya çok hızlı değişiyor. Ülkeler arasındaki işbirlikleri eskisine göre daha fazla önem kazanmaya başladı. Të dashur të rinj dhe të reja, sot bota po ndryshon me shpejtësi. Dhe bashkëpunimi midis vendeve dhe shteteve po bëhet rëndësishëm. Küresel salgın sürecinde devletler arası işbirliği ya da rekabetin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Türkiye Cumhuriyeti bu zor günlerde bütün dünyaya ve tabi bilhassa Balkan ülkelerine tıbbi yardım malzemesi gönderen büyük ve değerli istisnai bir örnek oldu. Gjat pandemis globale ne pam edhe një herë konstatuam edhe një herë që se sa i rëndësishëm është bashkëpunimi ndërshtetëror apo konkurrenca ndërshtetërore. Republika e Turqisë edhe në këto ditë të vështira u bën shumë i madh dhe i vyesh E materiale që ajo ndërtoi në të gjithë botën Bu bağlamda salgın döneminde Arnavutluk ile ülkemiz arasındaki ilişkiler daha da gelişti ve bu yükseliş bugün de devam etmektedir, devam edecektir. İki ülke arasındaki siyasi, ekonomik ve kültürel ilişkilerin seyri uzun süreden beri gelişerek ve artarak devam etmektedir. Në këtë kontekst, gjatë e, periudhës pandemisë, e, marrëdhëniet e, e venditon me Shqipërin, u zhvilluan dhe u lartësuan akoma dhe më shumë dhe kështu vazhdojnë të ngrien dhe më shumë. Mardhënjet politike, ekonomike dhe kulturore në të dy vendeve, e et suria e tyre për një kohet të gjatë, vazhdon të jetë në ngritje. Miljor së nësë të të pjede, Balkan geografjasë nda jashëjan anëvotlarë toplamë kadar anëvot kërkjenni vatandashëmës jashëmaktadër. Si që dini, në Turqi, jeton qytetar me origjinë shqiptare, do të paqsa jetojnë të gjithë hapësinë e Ballkanit. Bu şu demektir. Biz tarihsel bağlarımız sebebiyle Arnavutlarla, Arnavut kardeşlerimizle öteden beri dostane bir şekilde birbirimizin kültürünü yaşatacak şekilde bir arada olmayı başarmışız ve bunu sürdürmekteyiz. Tanrı çifardı fotkiyo. Ki ne Për arsye të lidhjeve historike që kemi patur me shqiptarët, me vëllezërit tanë shqiptar, kemi arritur të jemi të suksesshëm për të bashkëtuar së bashku duke përjetuar në mënyrë të miqësore dhe duke ruajtur edhe përjetuar kulturën e njëri tjetrit, gjë që e vazhdojmë edhe sot. Arnavutların imkansız ve olmayacak şeyleri anlatmak için kullandıkları bir deyimi hatırlatmak isterim. Çık şu dirseğime de İstanbul'u gör. Shqiptarët, kur duan të tregoj një diçka që është e pa mundur për të realizuar, ka një shprehje që përdorin, si që dinë të gjithë, hip këtu dhe shiko stambodin. A jo, a da vëtë që se në shërëje, me Më falin se unë ke shqiptova do të në shqiptë të ratin. Fakat sevgili gençler, genç kardeşlerim, bugün aramızda gelişen dostluk münasebetiyle bu durumun artık mümkün olduğunu, İstanbulumuzun artık sizin için çok yakın, dirseğiniz kadar yakın olduğunu memnuniyetle ifade etmek isterim. Toar dashur ve tereya, fal mesneş pra situat ışt, mesela, ve dane İstanbul'lu peruve do të kemë shumë kënaqësi që është shumë shumë İki ülke arasındaki üst düzey karşılıklı ziyaretler, Türkiye'den gelen iş adamlarının buradaki faaliyetleri, hacmi devamlı büyüyen karşılıklı ihracat ve ithalat, Yunus Emre Enstitüsü, TİKAN'ın faaliyetleri, bütün bunları üst üste koyduğumuzda ortaya sadece sürekli büyüyen bir dostluk atmosferi çıkıyor. ve biz bunu çok kıymetli buluyoruz. Po çikojm vizitat uh, reciproke që realizohen të vetë lart i realizohen midis uh, dy vendeve tona apo aktivitetin e biznesmenëve të investitorëve që turqë që vijnë këtu në vendin tuaj apo po çikojm uh, shkëmbime tregtare të cilat uh, vazhdojnë të shënojnë rritje në mënyrë reciproke apo çikojm qiko, aktivitetet e Institutit Yunus uh, Emre apo të uh, të turke për bashkëpunim dhe koordinim tika. Pra të gjitha këto, kër i vlerësojmë së bashku, ne shikojmë një atmosferë misore që vazhdo të rritet gjithë një më shumë. Dhe ne këtë e vlerësojmë shumë. Türkiye, Arnavut Duku, Balkanlarda kalıcı barış ve istikrarın tesisinde stratejik öneme sahip bir ülke olarak görüyor. Dolayısıyla I kjo kërësëm të këj herë tëllë ishpirlinin nënëm në oldur e konsideron Shqipërinë si një vënd të me rëndësi strategjike për një pacje të qëndrueshme dhe stabilitet përhershëm në Balkan. Si dhe, dhe gjdo loj bashkëpunimi në ndisë dy vendeve tona, ne e vlerësojmë dhe besojmë se është i nësishëmë. Bizim milli şairimiz, yani İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy, sizin de bildiğiniz gibi Anadolu asılıdır. Ve Yüce Meclisimiz bugünlerde, geçenlerde bir karar alarak 2021 yılını bütün siyasi partilerin ittifakıyla İstiklal Marşı yılı olarak ilan etmiştir. Siz yeni ne ve yu kontar pra autori i himit komëtar të Turqis, Mehmet me të është Shqiptar. Po ashtu, ku vendin një math, dytët e kaluara, mori një vendin që vitin 2021, në pajtim, jo pajtuan me këtë vendim tonin, të gjitha partit politike të përpajsuara në parlamentin Turk, që viti 2021 të shpallet si viti i Mehmet Akifersojt. İstanbul'umuzun en önemli mimari eserlerinden biri olan Sultanahmet Camii'nin mimarı Sedefkar Mehmet Ağa da köken olarak bir Arnavuttur. Bu Üniversitesi'nin kurucu rektörü Yanyalı Arnavut Tahsin Hoca'yı da anmak isterim. Mektrast Ndrkaç duat evokoi ktu eve Hasan Tahsin'in icili, öz temeluesi ve rektörü i universitetit më të vjetër të vendit tonë të Stambolit dhe i cili është nga e, me origjin nga i Janinës asaj kohe që është shqiptar. Po Gjarçeko Xhatabi. Ky është profesor i vërtet. Ja, yani profesor i shkencave do të thotë. Të Altı asır, üç kıtaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğunda görev yapan 215 sadrazamdan, bugünkü ifadeyle başbakandan, 35'inin Arnavut kökenli olduğunu belirtirsem belki iki dost ülke arasındaki bağların, kardeşliğin, birlikte çalışmanın niteliği biraz daha anlaşılmış olur. Në qëse unë ju jo them ju e këtë faktë që nga 215 sadrazam, pra kryminisat e sotën, 35 kanë qënë shqiptarë gjatë të gjithë për nëndorisë osmane, e cila për 6 sheku i kanë sënduar në tre kontinente, atë e rrë do shta do të kuptohet edhe më mirë cilësia e këti e kësaj majësie të sotme e mardënjeve tona të ngushta. Biz keqmishte Arnavut kardeshlerimizde sizlerle omuz omuza bu toprakların bilhassa işkodranın savunmasını yapmış bir tarihi gerçekliğin içinden geliyoruz. Ne vim gani realitet e, historik ku kemi mbështetur njëri tjetrin, kemi dhe në kemi që kem, krahë të njëri tjetrit, për të mbrojtur këto toka dhe veçanërisht Shkodrën. Sevgili gençler, geçmişimizdeki büyük beraberlik ve dostluğumuz açık. Şimdi bunu geleceğe taşıma zamanıdır. Të dashur të rinjë dhe të reja, këtë kë, këtë unitet të madh që ne kemi patur në të kaluarën dhe miqësinë që kemi sot, kjo është e, e qartë, e dukshme. Kor tanieri kaldırı koa, ta Anlar yavaş ama yıllar hızlı geçer. Bugün yaşadıklarınız sizin için hızla birer anıya dönüşecektir. Yarınların size nerede ne getireceğini şimdiden bilmek zor. Ama bu liseyi bitirdikten sonra her biriniz belki burada. Belki değişik şehir ve ülkelerde üniversite eğitimine geçeceksiniz. Belki içinizden bazıları Türkiye'ye gelecek. Şu anda ülkemizde okuyan pek çok Arnavut kökenli gencin arasına siz de katılacaksınız. Momentet kalojn nga dal, por vitet ikin shumë shpejt. Ato që jemi duke përjetuar sot ju, ndoshta do të shndrohen në një moment që kalojnë ka kaluar shumë shpejt ndoshta nuk e dim se nesër çfarë do të sill, për nga duke e nga sot nuk mund ta dim se çfarë do na e nesër më. Ndoshta i do t'jeni duke vazhduar studimet e larta në një universitet në qytete të ndryshme të vëndit tuaj. Ndoshta disa prej jush do të vini për të vazhduar studimet në Turqi dhe ndoshta do të merrni pjesë ose do të bashkohuni me ju me të rinjtë dhe volontezit tuaj shqiptarë që janë ndjekin sot momentalisht studimet e larta në Turqi şuna daima şahit olacaksınız. Türkiye sizi her zaman sevgiyle bekleyen, kolları size daima açık bir ülke olacaktır. Por gjithmonë do të dëshmoni diçka që Turqia është një vend të që do t'ju presi juve gjithmonë me dashuri dhe një vend do të ketë dyert hapur për juve. Yine bir Arnavut atasözü der ki, cebinde olanı alabilirler, aklında olanı alamazlar. O halde cebimizden önce aklımızı doldurmaya bakalım. Ama iyi ve güzel şeylerle doldurmaya dikkat etmeyi unutmayalım. Prap një fjall e urt populore shqiptare thot që qëfar ke në gjep ta marrin hop me njëherë. Qëfar ke në tru s'ta marrin dot. Prap Atë që kemi në gjepra, mund të ne e marrë ndikush, po atë në tru, jo. Atëhere, duhet dhe ka ardhë koha që ne të mbushim mendje tona, por do të kemi kujdes që të mbushim ato mendje tona pra me gjyra dhe të bukura dhe të mira. Sizi, bilhassa gençler, sizi iki dost ülkenin gelecek mimarları olarak selamlıyorum. Allah her zaman yar ve yardımcımız olsun diyorum. Allah'a emanet olun.